Kryeministri Edi Rama ka reaguar në lidhje me tensionet gjatë natës së kaluar në veri të Kosovës. Në konferencë për shtyp së bashku me homologun spanjol, Rama ka thënë se qeveria e Kosovës ka të drejtën dhe detyrimin të ushtrojë të drejtën e saj territoriale. Qeveria e Kosovës ka bërë gjën e duhur, ka mbështetjen time dhe ton 100%. Ka bërë dy herë gjën e duhur, e para që ka kërkuar të implementojë marrëveshjen dhe e dyta që e ka shtyrë. Kur vjen puna, që gjërat shkojnë në thik, ka dy rrugë. Njëra është rruga e kthimit mbrapa dhe e luftës, rruga tjetër është ndërtimi i paqes. Këto situata tregojnë pikërisht pse duhet Ballkani i Hapur. Kryeministri Edi Rama i bëri thirrje presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që të mos ushqejë në asnjë lloj justifikimi alibin grupeve të caktuara në veri të Kosovës. Dhe unë i bëj thirrje autoriteteve në Beograd, presidentit të Serbisë, të mos ushqejnë me asnjë lloj justifikimi dhe me asnjë lloj alibije grupet caktuara në veriun e Kosovës që për arsyet e tyre i kundërvijen.